Përshëndetje miq të dashur. Të ndëgjojmë një video prap për Hashim Thaçin. E gjeta në arkiv për sy të ballit miq me ta ik trunin, po dëm i paska bo Kosovës ky njeri. Kështu që na shkojmë me videon, po s'pari kush ka mundësi me ma bo follow në YouTube, Dan_Gelli, ja di shumë për faleminder. Kështu që shkojna me videon, të diskutojmë së bashku, ju lutem. Ku na ka kthy që kjo e Thaçit? Ty të ka bo pro, end provincë të Serbisë, e cila me për legjitimitet të plotë ndërkombëtar me çdo kusht duhet me ju nënshtru kushteve të Serbisë. Edhe kur Thaçi e ka pranu idenë e ndrimit të territoreve, ai e ka pranu statusin inferior të Republikës Kosovës. A, e kjo do të thotë, s'ki ti çka flet mo për dome të luftës, sepse ti tash je tash po sillesh si një provincë që po lyp leje prej shtetit amë, ti s'ki kushte, ti dush mi pranu krejt kushtet e tyne. Ky ka hy në atë lojë. E, A po shemi çka ka bo? Për qëta 20 vjet, si kanë kërku, dëmshpërblim Serbisë. Se kanë nënshtru Hashim Thaçi, Hashim Polare. Kjo është ajo që thojka ajo zoja prej Vushtrrisë. U mush parlamenti çobane çobanesha. Kjo s'është normal, a? Si ka mundësi ky njeri mi bo kaq dëm, e PDK-ja mi bo kaq dëm Kosovës. Ta po qëta pas kanë luftu, o? Runa zë, shkojmë. Kjo është komplet ndryshe narrativ tjetër, është narrativ i cili është bërë në Beograd edhe në Rusi, edhe në vendet e tjera, thotë ka thonë pa u pajtu Serbia, Kosova s'mund të më konë shtet. Tash Thaçi ty ka ardhur në ditë sotit, Pa pajtu Serbia, Kosova s'mund të më konë shtet. Shi që kanë shkrua, bëshe? Thu që neve na intereson fort për Serbinë. Na mundëm me jetu dhe pa Serbinë, more? Edhe mos me na njoh hiç. Se janë tyben po na vinë. Edhe këta Albin Baba e ka thonë. Unë na mundëm me jetu dhe pa Serbinë, sa s'po na vinë. Na kem punë me këta tjerët, me miqtë tonë, evropian, amerikan, për Serba, kur sytë mos ja pasha. Shkojmë. Me thonë, pa pajtu Serbia, Kosova nuk është shtet. Më falni, kush o këtu? Para meno me pas thonë unë e qatë se në Kosovë. Jo, hajde, po flasim. Pa të kisha dalë unë me thonë duhet mi ndru territoret. Serbis, na me marrë Luginën, tu e di që tu, tu e di që se marrim kur, edhe mi a dhon, mi hek pjesë të Rankoviqit për Kosovës, na nuk, na duhet, na duhemi veç me njohje tyne bohemi shtet taman, më kishin vjerë midis Prishtine. A? Jo kishin thonë që të dajtë tu. Jo ti, po llogariti me pas bo Albin Kurti. Për besë Albin Kurtin, edhe 50% na kishin ngre zhak, që kanë tabiat me ngre zhak në për Prishtinë. Që është na kishin ngre zhak? Drenicë? Po lëvdohet Drenica? Me ngre zhak. Kështu një do me Drenica këni bo. Jo, jo si popull, po. Ata si po i votoni jo. Shkojmë? Jo, e Hashim Thaqin, ku po dëni me qu ju? Fakt, për raportin... Jo, jo, qëtash po du me ju thonë? Unë isha që në Brezovicë, në skemë. Ma se ka po që to, që edhe një dhurat shkon në skemë, që aty, Allah, hajtë kënaqu. Se ta kena po hajrin. Po, ku po dojnë me qu Hashim Thaqin që ata njerëz, që hal e përkrahin e alo, a ka standard naj kush në Kosovë, a s'ka standard Kosovë? Hmm? A ka me dikujt pikë ndërgjegjen që të ven ajo, kur kuj si ka me kur gjo hiq. E tash une me qeni qartë. Që kjo puna e edhe të gjithë na që jemi kundër, nuk është veç me kundërshtu Hashim Thaqin, është vlerë, majni në men. Është vlerë me kundërshtu Hashim Thaqin, pa tjetër që konë vlerë. Pa tjetër, se gjithë të dome që ja ka bo, edhe populli, e, populli konë gjumë. Populli jonë gjysa ka qenë gjumë. Gjysa e ma shumë se gjysa. Se voni në orë pe, pe, beves, kur i kam pas senet, ju nis me orë aktivistat të na, e deputet me ve, kur i kam pas se çfarë dami ka bo Hashim Thaçi. Hashim Thaçi me gjithë grupin e vetë. Ky është me ribotës o miqtë e mi. Për sy të ballit. Për zi që ka thonë. S'kem që me thonë se na ka shkatërru. Ta që llogaritë si shkon hala president ose kryeministër. Po Amerika s'o budallë more që ja ka kthyer aeroplanin në Austri. E shkati të veni se do të mi sharu do sene. Pse s'po na shti neve o burrë? Pse mo Albin Kurtin? Donika Gërvallën? Presidentën? Pse s'i marrin të Allah? Pse që me thonë veç? Unë besoj që kjo s'është normal. Mas lufte, gjitha të luftë, gjitha të pare, gjitha të gjak, krejt harrej, po gjitha të gjak që ju derdh në Kosovë. Edhe me armën e shumë, i thonë Serbisë ti bo çka dush, bo darsëm në Kosovë. Ta veç Hashim Polare e bën, edhe PDK-ja. Që të shqyri që me thonë, për bezë. Shkojmë. O vlerë në çfarë vendi don me jetu. Unë edhe kolegët e mi, tonë që e kundërshtojmë, s'dojmë me jetu edhe 20 vjet turbullina në Ballkan. Çu shqiptarët anej e sërbët anej e malazezët atje. Nuk dojmë mo to, pikë e ka. A, projekti i Thaçit me shpëtu vetën, pi të këqijave që i ka bo ai, Nuk mundet mu kon shkatrimi i jetës 2 milion njerëzve. Bravo. E din, edhe qëtu mu më pengon shumë. Unë nëse bëj diçka miq, unë s'muna me, me i çu jo tonë në burg, me pështu vetë, mos e bo zot. Unë shkoj djegna vetë, nëse është nevoja edhe familjen të me djegu, ama popullin e Kosovës nuk e, nuk e, nuk e zhyti me, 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 me krime. Pse i kom bone? I kom bone, shkoj maj vetëm. Edhe jenë në rregull. Ama jo, me ja vgju popullit. Me shit tokën e Kosovës, por me pështu vetë. Me prush, me kthy shkijet prapë që i kena luftue, me kthy prapë në Kosovë. Me i dhonë drejta. Me thonë kur dush ti më pranon, në rregull jem. Ndash mos më pranon, s'ka problem. As krimet s'ka nevojë me pagu, as sa hiç, absolut. As kërkojmë falje as hiç. Hajde PDK, hajde. Hajde Drenicë, hajde. Hajde Hashim Broja, hajde. Kur të shoh parti politike atje që fillon me mendue qysh ka me marrë unë vota nëse bëj këtë atë. Nuk kujt pjanin për votat e tuja, kujt pjanin për votat e mia. Apo kupton, na kurkush s'duhet me menu mo për vota elektoralisht. Kjo kur është për shtetin, Duhesh me bo lidhjen për shtetin vlla. Patjetër. A di nëse LDK-ja s'don me dalë në protestë, në rregull, LDK-s i thojmë, hajde pra. Po LDK-ja s'del o burrë, s'u dal kurrë ajo s'u dal se ata e kon bashk. Hanë dhe kon bashk. Parlament u kapshin, jo më ke vra, jo të kom vra, jo që ka të më ke vra, si u bëjshin, si vishin zgjedhjet, u bëjshin bashk. Pse? Vetëm për përfitime. Vetëm për përfitime personale. Kush me dalë, LDK-ja me dalë kundër Hashim Thaçit? Jo, jo. Një VV është që jo dalë kundër Hashim Thaçit. Po jo tjertë. Pse kam hangër këtë bashkë një sahan kanë hangër. Mirë që në për herë të parë ndëgjova që to, qitë video, s'po ta sare për nda me juve, por qethë trupi, për besë, që ndëgjova sonte. Kështu që miq të dashur, ju dua shumë, respekt, Zoti ju rujt, e mirupafshim në videot e radhës. Respekt miq.